Finalizohet operacioni policor i koduar Bruce Sully për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e kultivimit të bimve narkotike. Evitetohet nga droni, duke u hitur bimët e dyshuar narkotike, kapet dhe arrestohet në flagrancë një 45 vjeçar. Si rezultati monitorimit me dron në zonën e quajtur Bruce Sall, është evidentuar duke u hitur bimët e dyshuara narkotike shtetasi me inicialet S.H., i cili sapo ka parë dronin ka tentuar të fshihet, por është kapur në flagrancë nga shërbimet e policisë. Gjatë kontrollit fizik, këtij shtetasi u gjet një qese me lëndë narkotike në forum boçesh, që ja kishte dhënë shtetasi me inicialet N.A., banues në fshatin Rangs, bashkëpunëtor në këtë veprimtari kriminale. Në përfundim të veprimeve hetimore, u bë arrestimi në flagrancë i shtetasit me inicialet S.H. 45 vjeç dhe shtetasi me inicialet N.A. 39 vjeç për veprat penale, kultivim i bimve narkotike dhe prodhimi shitjeve të lëndve narkotike e kryer në bashkëpunim. Materialet e kësaj çështje mësohet se i kaluan prokurorisë pranë rrethit gjyqësor kruaj për veprimet të mëtejshme.